Shu parlamentare e nesër do të ule në një tavolim për të diskutuar për të ardhman Europiane të vendit, po sa të për rjedhën e negociatave aderuse dhe hapion reale të kapituive që duhet të ndodhë pas përfshirje së bulgareve si bashkësi në kushtetuton e vendit, kusht të cilin e impunoj Bulgaria e cila për dy vite e blokoj filimin e negociatave në mes Shkupit dhe Brukselit. Takim kjo i cili është të thirur nga kryu ministri Dimitar Kovacevski, Deri më tani, pjesë marja është konfirmuar nga shumica e liderve të partive parlamentare, përveç kryetarit të partise Majta Dimitara Pasjev, i cili tani më ka njoftuar se nuk do të marë pjesë në këtë takim. Ata nuk mund të negocionojnë me nesime vëmërod dhe pëmënen. Ne jemi një ar e fort. Edhe nga lëvizja Besa ende nuk kanë konfirmuar se a do të marrin pjesë në këtë takim apo jo. Të pyetur nga Televizioni Klan Maqedoni, nga ky subjekt politik thonë se për të njëjtën temë nesër kryetari i kësaj partie Bilal Kasami do të mbajë një konferencë për media për të njoftuar opinionin me ndryrimin përfundimtar të kësaj partie. Ndërkaq gjatë ditës së djeshme edhe lideri opozitarësh Vomerod DPMN Christian Mickovski konfirmoi se pranon ftesën e pushtetit për pjesëmarrje në takimin e liderëve, por theksoi se tem ma kryesore e diskutimi duhet të jetë kriza, inflacioni dhe varfëria e populatës dhe jo ndryshimet kushtetuese si kusht për rrugën europiane të Macedonisë së Veriut. Pa garanci nuk do të ketë kushtëzime të reja nga ana e Bullgaris, vëmëro dë pëmëneja nuk do të mbështes ndryshimet kushtetuese për sëriti edhe njëherë Mitzkovski.